Në program në këtë pjesë të fundit do të flasim për një tematikë që duket se është bërë qendër e diskutimit dhe vëmendjes këtu në Shqipëri. Pyetja e parë, pasi themi njerëzve si jeni, është çfarë shenjë horoskopi ja? Dhe pikërisht për horoskopin do të flasim tani me të ftuarat e mia, të cilat kam shumë kënaqësi t'i prezantoj në këtë çast. Jemi me Pamela Shqezi, ajo është moderatore. Mirëmëngjes Pamela, rikthesh përsëri në program. Kënaqësi fakt për një temë që më pëlqen shumë edhe ta diskutoj. Je një nga ata njerëz që i pyet. Kam qenë fiksuar, i pyes, por me vitet nuk e di më ka ikur pak ai fiksimi i madh që kam pasur dikur, por kam mjaftuar shumë informacion për ta për një bisedë interesante. I gjykon pak njerëzit ose i para gjukon nga shenja horoskopit? Nuk i para gjukoj, por ja kërkoj gjithmonë shenjen që të paradi pak më kam të bëjlet. Ja bëj një planoram. E mendon që karakteristikat kanë të bëjnë shumë. Po ashtu jemi dhe me një personazh që ne këtu në programin tonë duam jashtëzakonisht shumë. Dikur ka qenë edhe gazetare në këtë program, tani ka shtektuar drejt televizionit Plane dhe Plane Rudina Magjistarit. Ajo është Marsida Hyko, gazetare. Mirëmëngjes Marsi, mirëmëngjes Ariola, kënaqësi shumë e madhe për mua. Prisja në fakt më thoi Marsida, mirëmëngjes, çfarë shenjë horoskopi je? Në qëra fjalla, Marsida, mirëmëngjes, çfarë shenjë horoskopi je? Unë jam një ujor. Jemi të dyja një ujor, të zbuluam pak para se vim në studio. Ka kimi të mirë ujori me ujori? Shumë të mirë. Do me thënë, qoftë me meshku, qoftë me femrat, unë do mos me femrat. Po, po. Kemi, krijojmë direkt ato bisedat e thella, për jetën, për botën, për mentalitetet, etj. Shiko, ujori nuk është shumë prezent ama në showbiz. Kë keni kështu personazhe të famshme që janë pjesë? Është Elvana Gjata, Çileta, Almeda Abazi, Cristiano Ronaldo. Maluma. Do të ka disa personazhe. Që do të thotë se ne jemi vërtet të fiksuar pas horoskopit. Përderisa i di. Po, tamam. Vazhdo, si duket ky trendi që është përhapur shumë së fundmi në Shqipëri për të diskutuar kaq shumë për horoskopin, ç'ne? Pse? Tani sun, mendoj astrologjia është shkencë, padyshim, edhe në fund të ditës e ka një lloj vërtetësie. Mendoj që vajzat e kanë bërë më shumë, se kanë filluar të informohen, kanë filluar domethënë që të kenë ato informatat e para ose edhe kur ndahen me dikë, për shembull, ka një gjë që vajzat e kanë shumë të tyren, për shembull ndahen me shenjën Luanit dhe pastaj urrejnë gjithë shenjën e Luanit. E kanë personale me gjithë shenjën, thonë jo, sepse un kam pasur dikë dhe nuk më ka shkuar mirë. Mendoj është thjesht çështje e vajzave që janë informuar dhe sa më shumë të informohesh ti diçka fillon edhe fiksohesh. Plus janë edhe këto aplikacionet, është një faladin, më duket, mos gaboj. Është një aplikacion i cili çdo ditë në bazë të shenjës së ashendit etj etj të thotë se çfarë do të ndodhë, pra ti do njihesh me dikë ose do kesh një vend të ri punë dhe kam pasur një kesh të fiksuara. Pamela në lidhje me këtë aplikacion e ke provuar? Se kam marrë, me thënë të drejtë, asnjëherë, por kam pasur një kesha të fiksuara. Unë nuk kam zgjedhur ta bëj si gjë. Po qen domethënë ti di karakteristikat e përgjithshme, po jo të fiksohesh me çdo ditë. Po, një horoskop mujor ndoshta dhe kaq. Dhe si Pamela po fliste edhe përmendi vetëm vajzat, unë kam vërë që vajzat janë ato që janë shumë të fiksuara pas horoskopit, nuk e di pse kemi disa meshkuj që janë astrolog, se pjesa më e madhe janë femra. Do të thotë nga fiksimi personal. Edhe gatuan dhe meshkuj çunica janë kuzhinierë. Tamam, fiksimi personal për të ditur për shenjën. Se unë personalisht për shembull jam shumë e fiksuar me karakteristikat e shenjës time dhe nuk i besoj parashikimeve, që do të thotë. Sa kohësh fillove ndoshta të hulumtosh pak më shumë? Në çfarë moshe ishe kur të bëri përshtypje horoskopi? Kur më bëri përshtypje në fakt, unë kam edhe mamin që është e shkurtit dhe është gjithashtu një ujor, edhe që nga momenti që mami thoshte jam një ujor, edhe unë që thoja prit se jam edhe unë shkurt, jam edhe unë ujor, pavarësisht se nuk e dija tamam tamam. Nëse isha një ujor apo isha një peshk, sepse është edhe po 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 po. Çfarë date? Në 13. Një ditë përpara Shën Valentinit. Kemi Pamelën që sapo e kaloi gëzuar ditë lirë. Kur e kishe Pamela? Në datë 5. Ah, në datë e pasi me Çiljetën. Po. Edhe me Kristianin, prandaj i di. Edhe me Kristian. Bëjmë se 100 vjeç. Faleminderit. Marsi do të spoturojmë akoma. Jo, akoma. Ti je që ke problem pasaj me dhuratat, se merr një dhuratë datë 13 edhe. Ne nuk jam tip Shën Valentinit, kështu që nuk jam tip. Me një në 13 mjafto. Ka rëndësi për ujorin vlera sentimentale apo janë pak materialist? Për mua, edhe për të gjithë ujorët e tjerë që kam njohur në jetën time, ka shumë vlerë, domethënë pjesa sentimentale, nëse bën një dhuratë, qoftë simbolike, diçka shumë e thjeshtë, një buqet me lule. Çfarë do thoni? Jo, nuk do të them atë. Jo.
un vdes për lulet, kështu që një buqet me lule dhe asnjë gjë tjetër nuk do doja. Unë personalisht lulet nuk i pëlqej, madje mora për ditëlindje, trëndafila, shumë bukur, por nuk i ktheva mbrapsht, sepse nuk më emocionojnë lulet. Nuk e di pse nuk më kanë emocionuar. Ashendenti Luan. Nuk, domethënë, okay, më pëlqejnë ato bukura, por nuk do nuk i preferoj. Në pak fjalë. Ndërsa për pjesën e materializmit, mendoj që jemi shumë ambicioz. Un kam një orë ujor, domethënë tani në botë materiale ekzistojmë dhe jetojmë dhe unë mendoj që jemi pak materialisti shenjë. Nuk kemi ajo shenja e fjetur ose ajo shenja që okay, natyra etj etj. Jemi ju që jemi, jemi në... kam përshtypjen që këtë pjesën materialiste e kërkojmë më shumë që ta fitojmë vetë. Po, po. Domethënë po jemi ambiciozë apo që në jetesa e mirë ndoshta të shkojmë në vende të mira, ta shijojmë jetën edhe në nivele pak më të larta. Kjo është ideja. Po ju mbajmë çik me hatër meqense keni muajin tuaj dhe po flasim më shumë për ujorët. Do flasim edhe për shenjat e tjera, pse jo. Marsh si ti, pyet njerëzit kur i takon se çfarë shenje janë? Në përgjithësi kur njoh njerëz të rinj, jo ditën e parë që të mos dukem kështu si shumë e fiksuar, por që në vazhdimsi them, më fal, po çfarë shenje horoskopi ishe ose i pyes për ditën e lindjes dhe i bëj vetë llogarit pastaj. Shiko, ka njerëz që thon aman, ç'na pyesin për horoskopin sikur kanë një të dhënë shumë të madhe në lidhje me shenjen. Këta zakonisht janë ose binjak ose akrep. Ose shenja ose meshkuj. Se meshkujt në përgjithësi thonë që aman, se jeni shumë të fiksuar ajo femrat, çfarë janë këto pyetje që shumë për horoskopin. Po merdi shumë për qeshur kur pata lexuar përpara disa viteve një meme që thoshte ju lutem çifte mos kryeni marrëdhënie seksuale në 14 shkurt se kemi boll akrepa në botë. Po. Është akrepi shenjë paraqyquar sipas mendimit tuaj? Po po, është shenjë paraqyquar, sepse në të vërtet mund të ketë shumë raste specifike, unë kam njohur edhe personalisht, janë hakmarrës. Pra un kam pasur edhe mikesh tima, e cila ishte njëri shumë i mirë, shumë e dhënë, shumë e dashur, dhe gjithsesi ajo kishte të nevojshme të merrte hak, nëse ti i bëj diçka që asaj nuk i pëlqente. Hakmarrja është një nga karakteristikat. Të jesh hakmarrës për të mos ish tolerant, të mos i lësh gjërat të kalojnë, normal që të bën ndoshta dhe pak të anosh nga negativiteti, le të themi, dhe prandaj është shenjë që nuk preferohet. Sepse aty lind konflikti. Kjo po fakin se ti bësh njerëzve atë që të kanë bërë, domethënë, nuk mund të quhet pozitive, por që nga ana tjetër, përveç se janë hakmarrës, janë edhe shenjë shumë besnike. Në momentin që lidhen shumë me një person, akrepi bëhet shumë i dhënë. Mund të mos të ta shprehë, ama ta shprehë me gjestet e veta që vërtet jepet pastaj edhe. Përpara disa viteve paraqykimi ekzistonte vetëm për akrepat. Tani kam dëgjuar shumë dhe për binjakët. Keni dëgjuar për binjakët? Unë jam një ndër persona që i paraqykon. Kujdes se kemi ca binjak në regji. S'ka problem. Xhulio, të përshëndesim, më duket se Xhulio. Regjia jonë, po. Binjakët në fakt edhe gaforret nga një anë, ndoshta për faktin se janë një çik shenjë që fshihen, manipulojnë pak lehtësisht, u vjen kështu dore që e kanë manipulimin të tyren, por që për binjakët do të thoja që janë shenjë e ftohtë. Nuk janë shenjë që armën e tyre të fortë kanë komunikimin, kjo është e vërtetë, por që nga ana tjetër nuk të japin shumë edhe të krijojnë ato përshtypjen që me ty sillen ndryshe, me dikë tjetër sillen ndryshe, persona dy fytyrësh konsiderohen. Unë mendoj që ato ashtu janë. Domethënë nuk kam njohur binjak të cilët janë gjithkohës pa vendosur. Do të shkojnë në plazh apo do të shkojnë në mal, ose do ta vesh kuq apo do ta vesh bluzë. Mendoj është shumë e vështirë të jesh një binjak në vetvete. Sepse janë ashtu janë të pavendosur, dhe për një njerëz ti mund të, sepse mund ta lësh të dalësh po themi me një binjak edhe të ndron planin në minutën e fundit. Nuk e ka personale me ty. Do të jesh shumë, domethënë i kuptueshëm etj etj që ti kuptosh në natyrën e tyre dhe atë sfida që kanë me veten e vet, me dy vetët e tyre. Ta bëj pyetjen kështu, cila është Marsi shenja jote e preferuar? Ujori. Edhe pak më përpara po bisedoja me Pamelën edhe po i thoja që edhe nëse do kisha mundësi që ta zgjidhja shenjën time përsëri ujorin do kisha zgjedhur. Un jam edhe double, në fakt, po se kam edhe ashendentin, por që nëse do kisha një shenjë tjetër që do zgjidhja mund të ishte Demi. Demi, pse të pëlqen Demi? Më pëlqen se janë shumë të vendosur. Nuk e di, kjo karakteristik edhe unë e kam, në fakt kam edhe hënën. Janë një çik me këmbë në tokë. Kjo gjë më pëlqen. Po për ty, Pamela, unë personalisht afër vetes preferoj të kem shenjën e Luanit, sepse shenja e Luanit është një shenjë që nuk është më e mira për veten e tyre, sepse bëjnë shumë për të tjerët dhe sakrifikohen. Un kam mamin ujor, më fal Luan, kam dhe shoqën time të ngushtë, Luan, ju përshëndes të dyja. Edhe jam shumë e fat sepse janë njerëz të cilët bëjnë jashtëzakonisht për ty. Por të jesh Luan nuk është e thjeshtë në një botë si kjo e jona. Pra un preferoj të jem ujor, siç jam, ujor.
Do më thënë që nuk jam aqe dhe në Zaluani, jam e dhe në me personat të caktuar, aty ku është vërtet e arsueshme, jam e qike logikshme të kjo pjesa, edhe duat e kemë rëzvetje si me Luan, dhe shenjën time nëse do e ndroja, edhe pse është shenjë pare gjukuar, unë doja të isha binjakët. Do doja të isha binjakët? Nëse do e ndroja. Jam, më përqyë që... Nëse do kishe mundësin të ndroj, do kishe të zjedur, pra, fëmit e tu do dalin binjakët. Po, vajzë njërë të logarisë. Që tjetë binjakët. Në showbiz ka shumë binjakë. Po. Këtë do të listonin si binjak nëse keni informacione? Angela Martini është binjak, Merlin Monroe ka qenë binjak. Ardi Gjebrea është binjak. Po. Në që nuk një asë një binjak. Niko Komani, Rozalati. Po, Rozalati po. Nevina është binjak. Qa kemi tjetër binjak që më vjenë në mundje tani? Ka shumë. Armina më duket, apo jo? Armina nuk e di. Kjeme sincer nuk e di ditë lindjen. Po, këto i ditë të sigur taj që janë binjak edhe binjak dominues. Në show biz në bizotron binjaku. Pse me ndonë kështu, Marsi, se është në bizotrues në Shqipri ponje? Si që thashe dhe pak më për para, ndoshtë nga që armë të tyre kanë komunikimin, edhe komunikimin dihet pasaj që në televizion është një ndërcilësit kryesore që një personaj duhet ketë, edhe po da vëshëre të gjithë personajët që ju përmëndët, se unë personalisht nuk njëja askënde e kanë këtë potencën për të komunikuar me njerëzit, për të lidhur me antë të gjuhës e komunikimit. Po, dhe një gjyshë kanë vajzët të binjakve, nëse do nga pikpamja ime, janë të guximshme dhe flirtuese. Dhe po ta marrësh në botën e televizionit, showbizit e tjere tjere, janë dy element selfstar, pra nda dhe kemi ka i shumë binjak, vërda, e përte i kanë këto dy cilësi. I ke gjithan dhe ja. Por këshihni ju si shenjen më lider nga të gjithë shenjat e horoskopit? Lider... Në që se do thoja lider, do të ndaja me Sakrepit edhe Luanit. Luanit? Po, nuk e di pse... Stanzori njërë britsjapi, britsjapit janë qenë të punës. Janë, është të vërtet. Unë statistikisht në fakt janë peshoret, ose për t'i marë zbërnë studim njëherë, për 100 vitet e fundit, nga cili janë shenjë është fituar më shumë shmimi Nobel, edhe është peshorja. E, mirë, mirë, koka jemi, koka. Po, në bajnë për lider, sepse kanë ato diplomacin, sepse nëse do flisit për Luanin, mendoj që nuk kanë e shumë inteligencë emocionale për të udhëhequr. Pra ti jesh një lider, mendoj që inteligencë emocionale është më rëndësishme se sa inteligenca... Janë të ftohtë në gjykime dhe kjo gjë... Janë të ftohtë. Kjo gjë e ndimon, kam përshkipjen. Të ndimon të jesh një lider, do më thënë sepse të jesh një lider, ajo është kërësarja. Për mendimin tim, kushe besoj që peshore, duke qenë se e kanë të ftohtë sinë dhe i shojnë gjërat, po thejmë, më nga lartë, kjo jep dhe atë karakteristikën për qenë një lider dhe për të udhëhequr grupet të caktuara. Në fakt edhe në nivel drejtues të shteteve ke shumë peshore cilat kanë raste, sepse Berisha, Hoxha, Putini sot, fatkeqësisht nuk po japin shembuj shumë. Po një cilësi që do veçoja te peshorja, ndoshta negative të tyre, do ishte fakti që janë shumë të pavendosur. Është karakteristika kryesore, peshorët dhe flirtuesit. Shenja më flirtuese e horoskopit dhe shenja, po, është peshorja. Dhe pikërisht pa vendosë shmëria që është karakteristikë. U kam shumë që në ngushtë dhe ajo realisht nuk e di asë një herë se që farë do. Realisht. Me gjitha të, edhe pse përmëndët Luanin edhe peshoren si shenja lider, nëse shohim një rjedhjet i shohë si Big Brother, nuk kanë qënë asë një herë. Asë peshorja dhe asë Luanin dominantë në shtëpi. Dhe më thënë, në tek Big Brother një shi kishim Donaldin që ishte një virgjëresh në Mosgaboj, edhe Ilirin që ishte një dash që e fitoj, Angel ashtu dominansë në shtëpi, ndërsa këtë vit po bizotrojnë nga forret. Si e kene parë, Pamela, këtë situatë? Nuk i kësha vënëre në fakt të pjesën e shenjave që ka munguar për shorja. Ka vënëre Anabeli. Flerat. Ka të tjuar, okej. Përsej përket nga forres, nuk do thoja fjallet më të mjëra. Për mendimin tim, nuk të pëlqejnë. Nuk janë shumë sinqertë. Do më thënë, janë njërës e cilët duhet shumë koti kuptosh se ku qëndrojnë vërtet. Edhe kam njohër dhe personalisht, janë të ndjeshëm, janë familjar, kanë shumë cilësi të mira, por të pjesa sinceritetit, për mendimin tim, sa kam njohur unë, lëm pak për dëshiruar. Dhe, në një show të tillë, një nuk duhet t'jesh njeriu më i sinqert në botë. Që prandaj janë suksesshëm. E justifikojmë kështu. Prandaj si ke patur mundësi ta shohësh si format? Apo në plan nuk ju lejohet?
nuk jam ai njeriu që jam aqe fiksuar sa të hap televizorin kur është prime edhe ta shoh, ta ndjek me detaje se çfarë bëhet, por janë përhapur ai shumë në rrjetet sociale, video, postime, lajme, sa është bërë pamundur që ti shmangesh edhe të mos njohësh të paktën personazhet, të paditur me hollësi se çfarë bëhet aty. Po kam përshtypjen që këtë vit mund ta fitoj një gafore, ndoshta për cilësinë e tyre të manipulimit, që e kanë pothuajse të gjitha gafore. Nëse një gafore nuk e ka këtë cilësi, bie që ka një dominancë të fortë nga ascendenti pastaj. Se mendon që është karakteristik kryesore. Po, me çfarë kam njohur edhe në jetën e përditshme, edhe çfarë kemi parë edhe nëpër këto videot që qarkullojnë. Nga po për dashin, Iliri ishte dash vitin e kaluar në Moskva, po tani se mund të jem duke ja futur dhe kot, po me sa më mendon dashin. Flasim pak për dashin. Këmbgulja. Domethënë çfarë do thoja un fjalën kyçe të dashit janë këmbgulës. Qoftë në marrëdhënie dashurore, nëse pëlqen dikë janë këmbgulës, domethënë deri në pikën, po themi deri ku ta fitojnë personin se vërtet e duan, janë këmbgulës në punë. Dashin kështu edhe impulsiv, edhe impulsiv. Ja, po këtë do thoja, janë impulsiv edhe këtë veçori nuk është e vuarë shumë tek Iliri vjetë, se ishte vërtet goxha i vetëpërmbajtur, diplomat. Kështu që edhe pse është cilësia atyre impulsiviteti, por kanë vetbesim, edhe dashi ka vetbesim, është person që ti jep shumë, ama në momentin që ti e merr kthesën diku, ta përplasin në fytyrë, janë shenjë që vërtet ta përplasin të vërtetën. Dash në showbiz? Përveç Ilirit? Po më vjen, më thënë të drejtën. Fifi e di se duhet jetë dash, në mos ka boj. Po, dashi nuk është shumë popullor, ndoshta në këtë botën e shoqërisë. Mesa duket nuk shumë. Ndërkohë Demi është një tjetër shenjë që edhe pse nuk është shumë dominante në showbiz, mban role kyçe. Do thotë Fevziu, Arbana, Evi Reçi, janë disa personazhe të cilët janë Dema. Si e shihni Demin si shenjë horoskopi? Tani unë zgjodha Demin edhe si shenjë tjetër nëse do doja që të isha një shenjë përveç ujorit, për faktin se vërtet janë këmbgulës, dhe po ta vësh re, meqense përmendë edhe rastin e Fevziut, që nga fillimet e veta rasti Arbanës kanë qenë me shkallë duke u ngjitur, kështu që këmbgulja e tyre duke edhe pasioni për gjërat përpiqen gjithmonë që t'i bëjnë gjërat duke parë gjithmonë rrugtimin e tyre të bëjnë gjërat me vetëdijshmëri. Cilësitë e Demit do të ishin ushqimi, të fiksuar pas ushqimit apo jo, Pamela? Po, janë absolutisht të fiksuar mbas ushqimit, janë shenjë shumë grounded, domethënë janë shenjë që me këmbë në tokë, po, me këmbë në tokë. Un kam babin shenjën e Demit, janë njerëz që ndoshta nuk flasin shumë, nuk janë ato shpirti i shoqërisë, por për veten e tyre janë, do thoja, të kalkuluar, edhe do thoja që janë shumë zgjuar. Si është e vështirë ta menaxhosh një Dem në shoqëri në fakt, po, është materialist. Është materialist si element? E marrëdhënien me lekun e ka një çik kështu si të shenjtë. Nga ana tjetër pastaj është e vështirë që të menaxhosh një Dem në shoqëri apo kudo që ta kesh, janë shumë këmbgulës, edhe nëse është një ide në kokën e tyre, më mirë ti heqësh kokën sesa idenë. Është vërtet shumë vështirë që ti menaxhosh. Por nga ana tjetër, pastaj gjitha këto cilësitë që ka, që është pasioni për të bërë gjërat, këmbgulja dhe vendosmëria që kanë, nëse kanë një objektiv ose kanë një diçka në planet e tyre të afërta apo të largëta qofshin. Një nga shenjat që më së shumti do të jetë në qendër të vëmendjes edhe ta marrja të, si të thuash, fokusin e të gjithë tavolinës ose nuk e di, një audiencë të caktuar, është Virgjëresha. Nuk ma përmendët fare. Pse? Këtë e të do thuje shigjetar. Pra, edhe shigjetar një ka këtë, po Virgjëresha shumë dominante. Do më thënë, ka tendencën të duket gjithandeja. Si e shihni këtë si shenjë horoskopi? Qa raporti keni juve me Virgjëreshat? Janë shumë shenjë organizuar, janë shenjë ideale për shoqëri, do thoja. Kam njohur Virgjëresha, vajza kryesisht, janë këtë ka, do më thënë që janë të organizuar, të detajuar, rafti, robave, gjithmonë, regull, tavolina, po të shikosh, të shikosh në një zyrë dhe të shikosh tavolinën në punës e një Virgjëreshe, gjithmonë në regulluar, kanë të një lullë, në një gjë, janë të lezeqë, në në kuptoj direkt, po të shkoj diku se kush është Virgjëresha, sepse janë shumë të vënë bazë detajeve dhe këtë e kanë. Po në përgjithësi janë shenjë që mua pëlqen. Po një cilësi që mua s'më pëlqen është për faktin që nuk ta konsiderojnë shumë mendimin, nga që janë shumë detajist. E duket vetja pak, janë pak narcisë do të thonë. Janë pak, vërtet. Virgjëresha ka një karakteristikë shumë interesante që nuk e pranon asnjëherë që e ka gabim. E pranon mendimet e tjera. E ka shumë problem ta pranojnë që se ka gabim. Po, kritikën nuk e ka shumë për zemër. E ke vënë në rekë të marsin? Me thënë të drejtë, nuk është se kam njohur shumë Virgjëresha në jetën time, po me qëfar ledzojmë, se
kur shojmë një artikull që flet për horoskopin i marrim shenjat me radhë, pastaj ndoshta edhe për të zhbyrëluar dhe për të zbuluar pak më shumë për shenjat e tjera. Por që me çfarë shkruhet dhe me çfarë thonë edhe astrologët është e vërtetë kjo për virgjëreshët. Që janë një çik, domethënë kanë shumë të vështirë edhe të kërkojnë falje, edhe pse mund ta kujtojnë, mund ta kuptojnë që vërtet e kanë gabim, nuk shprehen, po. Domethënë falja aty është heshtje, nëse një virgjëresh hesht, dihet se ka kërkuar falje. Nëse duam ta kalojmë bukur, duhet kemi afër një shigjetar. Po. Bijem dakord? Aventurë. Unë kam motrën shigjetare dhe do më thënë gjithë shigjetarët që kam njohur, janë njerëz që nuk ndosha në përgjithësi pëlqejnë shumë aventurat, nuk janë shumë të fokusuar tek martesa, do thoja, pra nëse do kishin mundësi do thonin botën, sot do ishin një shtet, nëse një shtet tjetër, shtet e lirë, njerëz që kalon bukur, nuk duan drama, as muzikën ndosha melankolike nuk e pëlqejnë shumë, të paktën me aq sa kam njohur unë personalisht shigjetarët, janë njerëz që duan gëzim, alegri, nuk duan që t'i bie energjia, pra janë shumë interesant që ti kesh afër vetes, po ndosha me një partner shigjetar do ishte vështirë nëse ti dëshiron të shohësh gjëra pak më gjata. Dhe ja një shigjetar do ishte të mërshme si lidhje. Nëse na fani të gjithë ata që janë kështu çiftesh. Varësisht se si e shesh shigjetarin ta aventurës. Shigjetari ashtu siç po e thotë edhe Pamela, në fakt është shenjë aventure, nuk i thon kurrë jo një udhëtimi dhe janë shenjë që nuk i pëlqen të jenë në pasivitet, duan gjatë gjithkohës të bëjnë diçka. Ashtu edhe peshqit. Jo. Për peshqit do thoja që janë shenjë melankolike shumë, tërhiqen, do me thë nuk e thonë mendimin e tyre. Të rrinë në dhomë, vetëm, edhe t'i shtysh. Një gjë që ka negative, një peshqin e peshqit është që duhet t'i shtysh gjithkohës për diçka. Edhe nuk është se kam njohur peshq ambicioz, janë në botën e tyre praktikisht. Po, janë në botën e tyre, janë introvert, janë pak melankolik, nuk e marrin jetën me shumë, janë pak pesimist, do thonë. Por nga ana tjetër edhe Britsjapi duket të jenë dominant në showbiz. Kënjihni Britsjap. Bora Zemani? Bora Alketa Vesiu është po ashtu Britsjap, Dojna, Kjara është Britsjap e kështu me radhë. Ka disa vajza të mira, vajza paska, djem paska shumë Britsjap, ose nuk i njohim neve, nuk e di. Britsjapi u pëlqen si shenjë? Shumë punëtore, e kam marrëdhënien me lekun shumë të mirë. Një ndër cilësitë që do doja t'ja kisha, ndoshta ta kisha nga Britsjapi, është fakti që menaxhon shumë mirë lekun. Edhe, po, janë shenjë, konsiderohen si shenjë materialiste, por çdo thoja, domethënë materialiste në kuptimin që shikose duan të zhvatin të tjerët, thjesht punojnë fort për gjërat e tyre dhe duan që kjo gjëja pastaj të përkthehet në të ardhurat. Atëherë mbyllim intervistën televizive me pyetjen e fundit. Shenja që nuk duroni dot nga të gjitha shenjat, cila është? Gafori, ati e të pak më parë Marsi edhe përbënde ti e pas ke halë në sy gafore, po si dihet si ta sjell jeta, për shumë mund ta bësh bebin tënd të gafore, si do ja bësh? Do ndryshosh të mështrim. Se duroj dot, me thënë të drejtën, si shta thash dhe për para, ndosha dikur kam qenë fiksuar tani thjesht, nëse se duroj dot, nuk ka lidhje të shenja, mund të shenja, po, ka lidhje individi. Ndoshta peshqit, nuk do më pëlqenë, në thjesht nga vetë natyra introverte, që mua s'më pëlqenë, dua njerëz energjik rreth vetes, edhe ndoshta nuk do preferoja ti kisha shumë afër, sepse si shtash më përpara janë ndoshta pak pesimiste, edhe pse s'të kam njohur me të ndrejtë. Edhe për të gjithë ata që dëgjuan gjatë gjithkohës së përmendet nga ne ascendenti, duhet ta dinë që duhet të pyesin mamin e tyre për orën e lindjes edhe futen. Edhe ajo ka një ndikim shumë të madh, sidomos pas të 30-tave ku duket se merr pak më shumë dominancë. Madi ka qenë, ta mbyll me një meme të bukur, që ka qenë, e ka thënë një herë një djalë, ka thënë, më pyeti, vajza që punjesha, më pyeti fix orën, më detyroj të pyes mama në orën 2 të natës, se kur kam lindur, nuk e di se qëfar ju shtriga po bësh. I don't know what your wishes are doing. Janë meme pasaj që qarkullojnë pa fund në rrjetet sociale. Pamela, faleminderit shumë që ishe me ne, faleminderit shumë, Marsi, gjithmonë kënaqësi të kemi në studio si ty, si Pamela.